Gjarje e tragjike në Kuçovë, shpërthimi një bombule gazi shemb shtëpinë, një moshuar 84 vjeç humbjetën në rënoja plagosët bashkëshorti. Xhelozia shty një migrant shqiptar në Itali, të vrasë vajzën e tij 16 vjeçare si dhe një italian qëllon me thik edhe bashkëshortën. Reshjet e shiut dhe luhatit e temperaturave dëmtojnë në pemët frutore në Juglindje, ekspertët këshillojnë fermerët të bëjnë kujdes me pesticidet. Teror në një qendër tregtare në Texas, 8 persona vritën dhe disa të tjerë plagosen pasi një person i armatosur hapi zjarr ndaj klientëve. Përshëndetje të gjithëve, dhe jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Një e moshuar 84 vjeçare humbi jetën ndërsa bashkëshorti i saj është plagosur rënd pas shpërthimit të bombulës së gazit në shtëpinë e tyre në Kuçovë. Eksplozioni ishte aq i fuqishëm saqë ka shëmbur një pjesë të madhe të banesës private. Gruaja mbeti nën rënoja dhe fatkeqësisht nuk arriti dot të mbijetojë. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në orët e para të mëngjesit të sotëm në qytetin e Kuçovës. 84 vjeçarja Alije Kosova ka humbur jetën si pasojë një shpërthimi nga një bombul gazi në banesën e saj. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 5:40 minuta në lagjën 11 janari ku dy bashkëshortët Mustafa dhe Alije Kosova, teksa kanë qenë duke përgatitur kafen e mëngjesit, kanë ndezur bombulën e gazit e cila ka shpërthyer papritur. Si pasoj, banesa është shembur thuajse tërësisht duke zënë poshtë rënojave dy bashkëshortët. Viktima ishte e paralizuar prej 2 vitesh dhe pavarësisht tentativës për ta nxjerrë jashtë, ajo ndroi jetë me një herë. Ndërkohë i moshuari është dërguar drejt spitalit të traumës në Tiranë, pasi ka pësuar dëmtime dhe djegje të shumta. Bashkëshortët Mustafa dhe Alije Kosova jetonin të vetëm në banesë, ndërsa 3 djem dhe vajza jetonin jashtë shtetit. Xhelozia ka shtyr një migrant shqiptar në Itali të kryej një vrasje të dyfisht. Ai ka qelluar për vdekje me thik një italian dhe më pas ka goditur edhe vajzën e vet 16 vjeçare, e cila po përpiqej të mbronte nënën e saj. Autori i krimit është arrestuar nga policia. Një 16 vjeçare shqiptare dhe një 51 vjeçare italian janë vrarë në orët e para të mëngjesit të së dielës në provincën e Foggias në Itali. Autori i krimit të rënd është babaja adoleshentes shqiptare Taulant Mala, i cili tashmë është arrestuar nga policia, ndërsa objektiv dyshohet të ketë qenë bashkëshortja e tij 39 vjeçe, e cila ka mbetur e plagosur. Mediat italiane bëjnë me dije se ngjarja ka ndodhur pak pas mesnate kur 45 vjeçari shqiptar është drejtuar drejt banesës së tij. Fillimisht ai ka qelluar me një thik kuzhine në shkallët e pallatit shtetasin italian e më pas është futur në shtëpi ku i është sulur bashkëshortes. Në përpjekje për të mbrojtur nënën e saj, 16 vjeçarja Jessica Malaj ka marrë plagë të rënda dhe fatkeqësisht ka ndërruar jetë rrugës për në spital. Nëna e saj e plagosur ka arritur të njoftojë policinë, e cila kur mbërriti në vendin e ngjarjes ka gjetur autorin dhe armën. Motivi i krimit të rënd dyshohet të jetë një marrëdhënie e pretenduar nga autori mes gruas së tij dhe shtetasit italian që mbeti i vrarë në shkallët e pallatit. Policia e Sarandës goditi këtë të diel një rast tjetër të emigracionit të paligjshëm. Një 52 vjeçar u arrestua nga uniformat blu, pasi po ndihmonte 29 emigrant nga Lindja të kalonin ilegalisht në vendet e Bashkimit Evropian dhe në këmbim do të merrte një pagesë prej disa mijëra eurosh. Emigrantët u gjetën të fshehur në një kamion çin, e cila më pas është sekuestruar nga policia si provë e trafikut të klandestinëve. Thank you.
Drejtuesit e koalicionit Bashk Fitojmë, Berisha dhe Meta ishin në Berat ku kërkuan mbështetjen me vot për opozitën. Ata thanë se 14 maj duhet jap fund pushtetit të Ramës, i cili sipas tyre ka vjedhur dhe varfëruar shqiptarët. Lideri i opozitës Seli Berisha së bashku me aleatin e tij Ilir Meta zhvilluan takimin e fundit elektoral në Berat, ku ftuan qytetarët votojnë Zia Ismailin. Një javë para datës së zgjedhjeve, Berisha u bëri apel qytetarëve të votojnë për veten e tyre, të japin fund pushtetit absolut që kryeministri Edi Rama ka sot në pushtetin qendror dhe në 60 bashkitë vendit. Ky njeri sot nuk ka kampe për qendrimi, nuk ka skuadra pushkatimi, po ky ka në dorë darën e tmerrshme të varfrimit të shqiptarëve, duke i vjedhur ata dhe duke i përzën ata çdo natë, çdo ditë, çdo javë, çdo muaj nga vendi i tyre. Sipas Berishës, shkak për varfërimin e shqiptarëve është korrupsioni i qeverisë socialiste. Vjedh sepse ndërton rrugën me 24 milion euro në një kohë kur në Europë ndërtohet me 2-3 milion euro. Vjedh sepse ndërton shkollën. Lideri historik i PD-s ftoi qytetarët mbështesin koalicionin Bashk Fitojmë për një të nesërme më të mirë. Unë i garantoj bizneset se programi ynë i taksave të ulta mbetet linjë themelore e jona, dhe se energjia që është rruar sot në një kamzhik për to do zbres nga 220 në 6 lek kilovatin. Edhe kreu i partisë Lirisë Ilir Meta u bëri apel qytetarëve të ndryshkojnë me vot qeverinë e drejtuar nga Edi Rama, e cila sipas tij ka shkatruar qytetet tona nga Durrësi në Vlorë. Ndryshimi është vërtet historik dhe nuk është për 4 vjet, por është për gjithmonë dhe ne do kalojmë nga korrupsioni absolut i rilindjes në transparencën absolute që e kontrollojnë qytetarët e Beratit dhe gjithë Shqipërisë. Sipas Metës, të dielën ardhshme qytetarët kanë në dorë fatin e Shqipërisë. Kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë në Tiranë, Belind Këlliçi, nënvizoi dhe njëherë rëndësinë e rregullimit të transportit publik në kryeqytet. Në takimet me banorët, ai tha se pas 14 majit ky shërbim do të jetë tërësisht falas. Kandidati i opozitës për Bashkinë e Tiranës, Belind Këlliçi, u shpjegoi banorëve të Njësisë nr. 8 vizionin e tij për të bërë transportin publik pa pagesë. Gjatë një takimi me banorët e kësaj njësie, Këlliçi sqaroi se janë 250 qytete në të gjithë botën që e kanë transportin publik falas dhe Bashkia e Tiranës i ka fondet për ta realizuar këtë. Unë atë bilet që ti thume na e bëj gjysëm do të ta bëj pa pagesë. Ke përqen shumë i lumtur kur të bëhet pa pagesë. Po ma bëni gjysmën gjeneru. O do ta bëj pa pagesë. O pa pagesë unë nuk e premtoj kur në regjim jo. O mirë ti. Jam në ose po. Ti në rregull, po un po them që ka për të të ndodh. 14 milionë euro pagun sot shteti një incinerator që s'ekziston. Kur paska 14 milionë euro për një shërbim që nëse marrim, nuk paska 16.5 për 200.000 qytetarë në ditë. Këlliçi ironizoi sloganin e Partisë Socialiste, duke sill në vëmendje se Edi Rama është në pushtet për 25 vitesh. Kur kom qenë 11 vjeç, në 98-ën Edi Rama u bë ministër. Kur kom qenë 13 vjeç, në 2000-shin Edi Rama u bë kryetar bashkie. Kur kam qenë 16 vjeç, në gjimnaz Edi Rama mori mandatin e dytë si kryetar bashkie. 20 vjeç kur isha student në Amerikë, Edi Rama ishte kryetar bashkie. 24 vjeç kur erdha në Shqipëri, Edi Rama garonte për kryeministër. 26 vjeç u bë kryeministër, ka 10 vite, jam 36 vjeç është Edi Rama kryeministër. Kom qenë 11 vjeç, deri tani që jam 36 vjeç kam Edi Ramën. Dhe me votu Edi Ramën shkoke para, me më votu mu që kam 25 vjet me Edi Ramën nëpërkom, shkoke mrapa. Kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë Belind Këlliçi theksoi se në 14 maj qytetarët votojnë për vete dhe për Tiranën që ata duan të jetë në 4 vitet e ardhshme. Votoni me ndërgjegjen tuaj. Votoni për 4 vitet e ardhshme. Nëse jeni të kënaqur me Tiranën aktuale, me këto pamje, me këtë trafik, me këtë pluhur, me këto rrugë, me këtë situatë me çerdhe kopshe shkolla, nëse jeni të kënaqur me ujin e pishëm që ju vjen në rubinet, që paguni 3 herë për ujin e pishëm, votoni Erion Velin, nuk kam problem. Ama nëse doni ndryshim, ndryshimin e keni për një javë, quhet Belind Këlliçi dhe koalicioni Bashk Fitojmë. Këlliçi së bashku me mjekun Ilir Ali Mehmeti u bën apel qytetarëve që të dielën e ardhshme të mbështesin koalicionin Bashk Fitojmë.
Këtë fundjavë, Roland Bejko është takuar me disa tregtarë në zonën e Xhamlikut në Tiranë. Ai tha se Velia i ka rritur ndjeshëm taksat dhe nëse ai fiton, do t'i ulë ato me 50%. Kandidati për Bashkinë e Tiranës Roland Bejko, i cili garon me logon e Partisë Demokratike, ka zhvilluar takime me tregtarët e vegjël të zonës së Xhamlikut, të cilëve u shpjegoi programin e tij për kryeqytetin. Bejko premtoi tregje të reja në të gjithë Tiranën për të eliminuar monopolet. Ne duam të ndihmojmë banorët e Tiranës, të fshatrave, të prodhojnë ata, se kanë vajtur në fshatra e kanë parë, të kenë mundësi të shesin këtu. Ne jemi që ju të mini dhe prodhime edhe me çmime të lirë, por edhe të bio, se njerëzit duan të ushqejnë shëndetshëm. Dhe të heqim monopolin e tregut ushqimor, mos jetë një treg, se ai çfarë bën, ai dikton çmimin atje si monopol. Për gjithë banorët që jetojnë në zonat rurale të kryeqytetit dhe zbresin në Tiranë për të shitur prodhimet e tyre, Roland Bejko premtoi shtrimin e 250 kilometrave rrugë, si dhe hapjen e disa tregjeve në Tiranë. Propozimi jon për zonat rurale është që do ndërtojmë 250 kilometra rrugë nga Tirana, mungon këto rrugë dhe ju mungon aksesi për të ardhur në qytet, dhe nga ana tjetër ne do ndërtojmë 5 tregje në hyrjet e Tiranës. Në hyrjet e mëdha të Tiranës, pra atje ku janë dhe arteriet kryesore, ku banorët e këtyre zonave të mos vinë këtu në Tiranë dhe t'i shesin prodhimet e tyre duke vendosur për tokë, por ata t'i shesin në tregun ku do të ngrumbullohet gjithë prodhimi i tyre. Roland Bejko u bëri apel qytetarëve që t'i besojnë votën Partisë Demokratike për të ndryshuar Tiranën në 4 vitet e ardhshme. Një foshnjë vetëm më disa javëshe është braktisur në plazhin e Golemit nga nëna e saj. Fëmia është gjetur të shtunën dhe është dërguar me herë në spitalin e Durrësit. Sipas stafit mjekësor atje, ajo është në gjendje të mirë shëndetësore dhe aktualisht ndodhet në pediatrinë e qytetit. Ndërkohë, nëna 22 vjeçare është shpallur në kërkim nga policia dhe e cila po punon për kapjen e saj. Reshjet e shiut dhe luhatjet e vazhdueshme të temperaturave kanë sjell dëmtime të mëdha për fermerët e Korçës që kanë mbjell kumbulla dhe qershit. Në këto kushte, specialistët kërkojnë që të bëhet kujdes me përdorimin e tepruar të pesticideve. Afro 18% e kumbullës dhe qershis së hershme është dëmtuar për shkak të reshjeve të shiut të ditëve të fundit dhe temperaturave të ulta që u regjistruan disa javë më parë. Një gjë e tillë është bërë me dije nga specialisti i buqësisë Arben Hysolli, i cili nisur nga reshjet e vazhdueshme, ju kërkon fermerëve të bëjnë kujdes të shtuar me spërkatjet e mollës, pasi janë në fazën e lulozimit. Te kultura e mollës kemi problematike kromën e mollës dhe i këshillojmë fermerët që mbas shirave që kalojnë 15 mm shi, rregull është që të përsëritin trajtimet, t'i drejtojnë fitofarmacive apo specialistëve tanë në qendrat e informimit bujësor për të zgjedhur produktin, pasi në fitofarmaci do të gjejnë shumë produkte, por për një përdorim efikas të tyre duhet patjetër këshilla me specialistët tanë. Kushtet e motit sipas specialistëve rrisin shqetësimin për shtimin e sëmundjeve të drufrutorët. Rreshtjet e ditëve të fundit kanë kaluar në 15-20 mm shi dhe përveç se anës së mirë që kanë plotësuar nevojat hidrike të kulturave bujqësore, kanë edhe anën e keqe në drejtim të stimulimit të dëmtueshve dhe sëmundjeve të ndryshme. Trajtimet duhet kryen në kohën e dur, kur është edhe pragu kritik apo pragu ekonomik për ndërhyrje me një trajtim me produkte kimike. Ekspertët u bëjnë thirrje fermerëve që të tregohen të kujdesshëm në përdorimin e pesticideve dhe të respektohet periudha e karencës. Lugina e Shkopetit është një nga më të bukurat në Shqipëri dhe nga viti në vit po tërheq më shumë vizitor, por problemi kryesor është rruga e cila është e dëmtuar në shumë pjesë të saj. Që nga fshati Skuraj i Kurbinit, ku nis rruga nacionale Skuraj-Burel, pamja është nga më tërheqëset. Rruga mes shkëmbinjve që vargon anash liçenit të Shkopetit paraqet një nga hapësirat më të bukura në vend. Lugina e Shkopetit është ndër zonat natyrore më të bukura në rrethin e Matit, për shkak edhe të pozicionit gjeografik në të cilin ndodhet.
e vendosur në hyrje të rrethit të matit. Kjo lugin ka një pamje tërheqëse panoramike dhe një bimësi me shumë lloj ngjyrash. Çdo vizitor apo çdo udhëtar i cili merr rrugën nga Skurajt për në Burrel është pamundur të kalojë këtu pa u ndalur dhe pa shijuar bukuritë e kësaj zone. Kjo lugin po tërheq gjithnjë më shumë turist të huaj. Këto janë tre vajza gjermane që kanë zgjedhur të vizitojnë zonën. Të gjitha ata që përshkojnë luginën dhe që lëvizin në drejtim të Burrelit apo Anasjelltas, përballen me një gjelbërim të paprekur, me një gjatësi prej 8 kilometrash. Nuk ka si lugina Shkopetit është shumë. Po është për komtar, prija ti e shkoj del në Burrel. A e mërkullueshme është. Natyra shumë e bukur. Komplet Shqipëria, jo vetëm lugina Shkopetit, apo Kuksja, se për Shkopia, që janë, po. Natyra këti venit është shumë e mrekullueshme. Po, kur vim këtu, kena shumë malë. Fantastike. Sidomos ujë këtu poshtë, është shumë i bukur. Lugina, çdo gjë. Por, veç kësaj mrekullie natyrore, gjendja e rrugës nacionale lë për të dëshiruar. I gjitha aksi rrugor është me gropa apo deformime. Rruga ka marru. Vufshin dorëm da, o zotë faliminesh. Nuk vun dorëm da, miru pafshin. Me i mishtër. Që rrug duhet bën? A zinaf mos me e bogit rrug. Aman, u lut na, që rrug na e boni. Na mot shpirtin. Mungesa e infrastrukturës dalohet. Rruga në len për me dëshua më smalë. Gjithë e shenë në këthena. Po, rruga shumë e keqe. Prej shumë vitesh në këtë aks rrugor nuk është investuar si që duhet edhe pse autoriteti rrugor shqiptar ka lëvruar me qindra milion lek për mirëmbajtje çdo vit. Nxënësit e talentuar të gjimnazeve ishin pjesë e mbrëmjes së gjysmëfinale të Tirana Art Festival. Në praninë e qindra të rinjve u mbajtën 41 performanca. Mbrëmjen e djeshme në mjediset e amfiteatrit të Tiranës në Parkun e Liçenit u zhvillua gjysmëfinalja e Tirana Art Festival. Gara e talenteve në gjimnazet e Tiranës ku pati 41 performanca dhe mbi 1000 pjesëmarrës. Kryebashkiaku Velia gjatë fjalës së tij u shpreh se ndihet krenar që në hapësira si amfiteatri i Tiranës organizohen aktivitete që japin kaq shumë energji rinore qytetit. Jam tu për forur e emër të adipresit tonë që e quan të Rin Fest që datë organizimin dhe sot jam ka që i lumëtur që ne kemi një hapsirë që kush është i mirë, kush është i talentuar, kush ka takat jetë në skenë dhe kush ka fuqit e cipër para, ne të do turkasim gjithë bashkë si një Tiran që e do artin, e do kulturën dhe ka dashurin e pasion. Jam i lumëtur që kemi këthyre këtë hapsirë të është zakoqshme për të pasur në Tiranë një nga organizimet më të bukura dhe një nga organizimet që i ka dhënë kaq shumë energji Tiranës sot. Finalja e Tirana Art Festival do të mbahet më 27 maj në sheshin Skënderbej. Me gjithë kundërshtimin e Bashkimit Evropian, kryeministri i Kosovës Albin Kurti i qëndon në vendimit për shkrirjen e ekipit menaxhues të asociacionit. Ai tha sot se ky grup e mbylli punën e tij me takimin e Brukselit në datën 2 maj. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti deklaroi sot se ekipi menaxhues për hartimin e draft statutit të asociacionit të komunave me shumicë serbe e ka përfunduar misionin e tij. Përkundër qëndrimit të Bashkimit Evropian, i cili ka deklaruar se shkarkimi i ekipit është në kundërshtim me marrëveshjen, Kurti tha se lirimi nga detyra e tyre është gjëja më e natyrshme dhe e logjikshme. Ekipi menaxhues e ka përfunduar edhe misionin, edhe funksionin e vet, andaj ne nuk kemi më arsye që ta dëgjojmë ekipin menaxhues i cili krej çfarë pati të thoshte këtë na e bëri në Bruxelles me datën 2 maj. Andaj, unë besoj që të gjithë e kanë të qartë se ekipit menaxhues i ka përfunduar puna, andaj edhe lirimin nga detyra
është gjëja më e natyrshme dhe e logjikshme. Matej Kurti bëri të ditur se gjatë këtij muaji pritet të zhvillohet një takim me ndërmjetësit e dialogut, ku do të shihet se çfarë do të ndodhë Matej. Hapat e radhës besoj që duhet të jetë një takim i ynë me ndërmjetësit, me fasilitusit evropian, dhe unë besoj që kjo do të ndodhë gjatë këtij muaji. Pas këtij takimi do të mund të shohim cilat do të jenë hapat e tjerë përpara, e këta hapa duhet të jenë vetëm për zbatimin dhe sekuencimin e zbatimit. Nuk mund të diskutojmë më për dokumentet e Brukselit të 27 shkurtit dhe të Ohrit të 18 marsit që paraqet vetë se aneks implementues pjesë integrale e marrëveshjes. Sa i përket propozimit të tij se si duhej të ishte Asociacioni i Komunave me Shumicë Serbe, kryeministri i Kosovës u shpreh se nuk ka marrë vlerësim nga ndërmjetësit. Ai theksoi se propozimi që ka prezantuar është inspiruar nga modeli i Kroacisë dhe se nuk ka për qëllim të kontrollojë serbët dhe as të shkel të drejtat e tyre. Për të tretin vit me radhë, kjo e diele ka sjellë maratonën në Vlora Vrapon në qytetin Bregdetar. Pjesë e saj u bën qindra atletë nga vendi dhe nga bota, ndërsa fituese u shpall kampionja Evropës Luiza Gega. 400 pjesëmarrës nga e gjithë Shqipëria dhe vendet të tjera të Europës kanë qënë pjesë e maratonës Vlora Vrapon, e cila është mbajtur paradite në kësaj të diele. Ky aktivitet u zhvillua për të tretin vit radhazi në qytetin Bregdetar. Është një gare spektakolare, një gare bukur, është një mesazh për paqen, janë të ri, të vjetër, unë jam më i vjetri dhe me gjithë të vrapojmë për Vlorën, vrapojmë për dashurinë dhe them që të gjithë duhet të aktivizohen. E pranishme në këtë maraton ishte edhe kampione e Europës në atletik Luiza Gega, e cila e quajti këtë eksperiencë si një nga më të veçantat. Vjen shumë mirë që edhe në Shqipëri kanë filluar të organizojnë evente të tilla si në gjithë qytetet e zhvilluara të botës, sepse sporti është shëndet mbi gjitha, është kënaqësi. Edhe në Shqipëri gjithmonë më shumë poshtohen dashamirësit e vrapit, kështu që ato meritojnë vërtet të organizime të tilla. Ndërsa kryetari i klubit Shumë Sportësh, flamurtari Klevis Kaso, tha se kjo maraton synon të kthehet në një traditë për t'i dhënë më shumë zë turizmit sportiv. E kemi nisur si një, është iniciuar si një maraton ndërmjet shkollave dhe klubit Shumë Sportësh Flamurtari, por nga që këtu bëri një impakt shumë të madh në qytet dhe të gjithë përqafuan si një aktivitet para sezonit turistik, menduam që ta bëjmë kaq të madhe sa çështë si vjet. Kjo maraton shpresojmë të kthehet një brand për qytetin tonë dhe të përsëritet në vazhdim. Fituese e maratonës në garën 10 kilometra u shpall atletja Luiza Gega. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona të drekës. Faleminderit dhe miru takofshim.